Një aksident të rëndë më pas vdekjen e një personi dhe plagosjen e katër të tjerëve është regjistruar mëngjesin e të njëjtës në aksin rrugor Milot-Laç tek mbikalimi i Laçit. Një automjet vetor me targë të Kosovës 07473 CB, në të cilin u thonin katër të rinj të moshës 18 dhe 19 vjeç, është përplasur me një zetor, teksa ky fundit doli nga një rrugë dytësore dhe priu rrugën mjetet. Nga aksidenti mbeten plagosur BK 19 vjeç, DS 18 vjeç, BH 19 vjeç dhe SH 19 vjeç. Ky fundit ndroi jetë në spital si pasojë plagëve të marra, ndërsa tre të tjerët ndodhen në spital nën kujdesin e mjekëve. Gjithashtu, i dëmtuar ka mbetur edhe drejtuesi i zetorit, shtetasi HZ 35 vjeç, banues në Kruj, i cili ndodhet në qendrën e traumave në Tiranë nën kujdesin e mjekëve. Grupi hetimor në vendngjarje vazhdon hetimet për zbartjen e plot shkaqeve të aksidentit. Hetimet e para flasin për një ndërprerje të rrugës nga zetori dhe të rinjt e kanë konstatuar me vonesë, duke mos arritur të frenojnë në kohë, e përpasoi përplasja ka rezultuar e rëndë, ku njëri prej të rinjve nuk i mbijetoi plagëve të marra dhe ndërroi jetë. Uniformat blu do të bëjnë marrje në pyetje të përfshirëve në aksident dhe pas ndërtimit të skemës së plot do të kryen veprimet procedurale, ku dosja do t'i kalojë prokurorisë Lezhë.